Ich weiß noch nicht, was sie wieder die Parteisuche der Bashkimi Demokratik per Integrim, per Dalim, që ki kuadër vjen nga Tetova, kur derisa refuzon amandmane që për shpinë e vetë mund të mos kesë ujë, që familjarët e ti të rinë me deponi, e lere më të ndajnë mjetë për një vendbanim si që është fshati Greshins, komunë e Manastirit. Sigurisht nuk ka kuptim, nuk ka ide se ku gjindet ky vendbanim edhe qa është puna me këtë vendbanim. Bëhet fjalë për disa shqiptarë që periudhën e Jugoslavisë mbijetuan dhe ruajtën identitetin e tyre, jo vetëm në këtij vendbanimi, por edhe rreth manastirit, kurse sot në demokraci me këto 10 vjet ju që jeni në pushtet, ndjehet rrezik edhe identiteti i tyre kombëtar. Sfidat janë shumë të mëdha, nuk kanë rrugë, nuk kanë perspektivë. Bëhet fjalë për skajet e vendbanimeve shqiptare, të cilët nga pa perspektiva dhe zullumi i kësaj qeverisë, veçanërisht atyre që duhet të përkujdesen për këto vendbanime, Bashkimi Demokratik për Integrim, me të madhe shpërngulën duke i lënë vatrat e tyre dhe duke kërkuar çare dhe idare në përrugët e botës. Këta banorë, asë që kajnë përkujdesje institucionale, po balavaqohen me teror dhe zulum, ato pak kuadro, shumë ma pak se sa që kishin para 2001 në manastir, kër ishte Partia Demokratike Shqiptare në qeverisje, ku kishë partneritet, ku se sot bashkëqeverisje vëmëros me BDI është e vazalitet, dhe 1-2 gjoja funksionar në komunën apo në manastir, bëhet fjalë për hajdut dhe njerëz të cilët janë mashtruar dhe kurkush nuk i njeh në rrethin e manastirit asnjë autoritet. Tregojnë banorët e këtyre mjetiseve se për të përfunduar një punë, asnjë bëhet fjalë drejtohesh te një kuadër i Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe dalë nga dalë jemi duke i shty këta shqiptare që për të përfunduar punët e tyre personale nëpërmjet që kur kanë punë në institucione shtetënore duhet i drejtohen funksionarëve të VMR-s apo të LSDM-s. Kjo është edhe krimi tjetër. Po kjo, ajo rruga e lavdishme ati kryetari tu që është, mendonë se lavdi është nënshtrimi, lavdi mendonë se është krimi, lavdi mendonë se është dorëzimi si e derin nga situatë. Përkujtojmë edhe njëherë se bëhet fjalë për 1 miliard euro të cilës shqiptarët participojnë apo marrin pjesë në këtë buqe në arkë shtetënore. Ku janë këto parët? Amandmani nuk u pranoi shka. Të ndërtoni shkupin 2014 të bëni teleferik e asgjëllëk e tjera, teleferik për të kryqin e Vodno. Ka e rastin edhe banorët e rrethit të manastirit të cilët janë shumë më të rrezikum. Mi për të ndëruar bashkombas në rrethit manastirit të Ohrit, kjo e keqje këtyre shqiptarët nuk janë të sigurt më mund të tofë në qajir e lëma juve u kanë lënë në dur të askujt. Prandaj duhet me e marë fatin tuj në duar tuaja. Dhe të jemi shumë të kujdesshëm kur vjen dita e votimit, që duhet ta hekim këtë keqje të madhe e cila me një politikë të cilë nuk mund të bëshin as akademit më famë keqe, arin të realizojnë këta jeni qërë të vëmërojë dhe pëmënes që quenë Bashkim Demokratik për Integrim. Kjo është e krim kombëtar. Mos ndërtohet rrugë, si a i amandmani para prak, edhe këtë ashtë në mëni që sa do këdo pak të lesot jetesa këtyre banorve të rrethit dhe manastirit të cilët për fatin kështujnë, po për fatin tonë të mirë si kom, ka e ndër shqiptarë atje. Falinderit.